Dita botërore e kontracepcionit është një fushat globale e cila organizohet çdo 26 shtator në shumë vende të botës, ashtu edhe në Shqipëri. Qëllimi kryesor i kësaj fushate është ndërgjegjësimi mbi kontracepcionin, si dhe të mundësojë që gjithë secili nga ne të bëjë zgjedhjen e duhur për jetën seksuale dhe atë të riprodhimit. Në këtë kuadër, punonjësit e promocionit pranë drejtorisë së shëndetit publik në Pogradec nisën në këtë ditë një fushatë informimi në shkollat e mesme të Njësisë Udhënisht, ku informuan maturantët mbi përdorimin e kontraceptiveve gjatë marrëdhënieve për të mbrojtur, jo vetëm nga shtatzënia, por edhe sëmundjet seksualisht të transmetueshme. Janë çdo vit 14 milion shtazënë pa dëshiruara të moshës 14 milion. Dhe këtë ishë për të jetë në mesin. Kështu e ka patë rësishtë në mesin, është mesis, apo Instituti Shtetit Publik, që vetë të data të tema për të punuar me. E qartë? Po si në cilat janë mënyrët se si të përndarëm një shtazënë që në të gjithë? E para, të nësë prejmë seksin, kontaksin, seksin, pare, në mërë absolute, dhe dyta të përdore kontracepcion, metoda e planifikimit familjarë. Kuptuam? Motoja e ditës botërore të kontracepcionit është kjo është jeta juaj, është përgjegjësia juaj, dhe synon që të informoj të rinjt për përdorimin e kontracepcionit në të ardhmen, parandalimin e shtatzënive të padëshiruara dhe parandalimin e sëmundjeve të ndryshme seksualisht të transmetueshme.